E pagua. Le, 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 no. Po, të regjistru. Ha? I pjanin. Veç vërtetim unë, në emën tam. Kur të tjetë? Hadi Maratis. Ama kontrollën që ke bu me ka, Ja, se kom bo. sa e jashtë s'po do me A di jo, a di që është punë më të. Tash, sonte nuk më mi gjetën ato. Për shembull, që ata vite. Sa ajo është i vinoti. Për që ata? Pa e këshyru në kompjuter e ka pagu kë, nuk muj me të qshu. Qysh me pagu? A e ka pagu kë që shto si te, forezin për shpi. Po qysh se ka pagu më të që është lirë allore. Dhe, rezi s'ta lëshoj në amën ta vitit. Në tash, nuk në emën tam unë, se në emën tam kam. Dush me bo kontratën. Pa shko për 5 minuta ta bën dikush kontratën këtu keret ku pi regjistrojnë edhe hajde. Ja, thuj. Këtë heq. Si të vjen, me njëherë të marrë. Nuk pret, thuj bëma një një kontratë ose të kallzoj që ta djetë ka. S'ka. Në brendën e ki, sa e pagesën e ki, e bëm kontratën si të vish nuk pret. Dhe i sa po në nesër. Nesra dhe në 3 gjysmë. Urrejt. E tha nesër, nesër që një. Dhe të një të më keq nuk kyç, çka ka mundë, sa të me të një të na.